Dhe mu të shi, unë nga që isha këtë rind, isha direkt i federuar. Po. Edhe kam shku rezervë, një Emirafa në ndeshje 4, jo ka që në repartë që shkova ke Partizani. Po. I një rafë nga kush? Nga Dinamo 4, një Dinamo e famshme atere me Lajt, me Ilir, me... Lipër Naskën, Ljas Çeçon, po. Shush Ballgjini, ishin gjithë? Të gjithë, të gjithë. Ata të rrifshin këta. Jo, të rrifshin. Na rafën, por do të tregoj edhe i çik tash se s'dua të bëhem edhe egoist edhe më madh, por ai un ishte ndeshja e vajt e parë që luaje. Që isha rezervë. Ai ishte rezervë atë ndeshje. Shkurt, ishte kampionati 75. Ai ishte rezervë, po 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 po. Ndeshjen e fundit e kem luajtur Gjirokastër, jemi mund 1-0. Po. Shpëtoi Gjirokastra për dalë nga kategoria. Po. Dhe mas një javë ne do luanim ditën e shtunë, do luanim me një ekip ushtrie kinez. Aha. Isoret jasaj kohë. Isoret, asaj kohë, po, si po, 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 po. A ishte një ekip shumë i dobët, filloj neshja, që pjesën e parë 4-0. Bërdes, unë isha në stol, edhe shikoja që, se që nga minutin 20 u bë goli 3, pastaj 25 u bë goli 4, dhe filluan të zbrisnin këta shoqërusit e këtyre antarve të byros, edhe i plisnin lorë, si thoshin mos u bëj më gola. Po, se përgjegjësia me kinën. Po. Edhe e ullë qik. Kur marroj pjesë e parë, më tha mua gjvishu lorë, edhe unë u futa në dhomë, se... Mendoja që do më fuste, edhe u tha, quna bolë të shimë, mos bëj më gola të dhe që më këshu. Loj, topin e këshu. Sa filloj pjesë e dytë, prap, s'kishte besim ke mua lorë, sepse isha 17 vjetë. Se kështu i gjatë ishe, se të gjatë të donë të e? Gjatë i dobet kam qenë, do më thënë, edhe shumë në atë periullë, 81 kam qenë. Po. Ke parasysh, pastaj mora edhe 3-4 cm atje. Por në për atë periullë isha. Po. Edhe, sa filloj pjesë e dytë, bërri dhe gojnë e 5, mu qfagu. Po. Mori të ribloj, një tjeqë, lora, qa ishin quna të rinjë, do më dhe që me mu që me këta, o që i lasa Fetberishën, ti të zion, gjejtë thakër, mitatë sheun, ishe mitatë i lundë. Do më thënë, edhe më futi dhe mua në port, do më thënë që hapë porta për të bërë ata gola. Ky ishte dhe fati im, që sepse deri atëherë ata s'kaluan asnjëherë mes në fushës. Ti si lasi, kur ishte koha që të bërin gola kinezët? Gola mua, po më erdhi punë, edhe kam prit një 4-5 topa, sepse ja ipte topi në Safeti, rinde ke 5 meci, ja ipte ati ke penaltia. I gjunte, ai ulte kokën në Safeti, i topi vinte. Unë, ma Safeti, kapa ja 4-5 topa. Edhe i rënë syti, rash në sy. Pa dhe byre politika aty më duket. Kam bër dhe një pritje, do më thënë në një cross nga, ishe nga porta nga Sahatin që Marstafa, vinde nga crossi nga tribuna, nga porta Tivja, dhe dola ke pike penaltis, nuk e kapa dot të drejt, dhe kam ikur kërceva dhe kam ikë mrapsh, dhe kam kap në kurbën këtu, po kur ishe trupi paralel, dhe aty janë... Janë të shvena, da. ...rezaltuar gjitha djumë. Që këtu pasaj ishe i perlat muze që ne kemi... Pasaj këtu vendosi dhe Mikel Janku. Që? Ky është çuni jave. Se Loro faktikisht thoshte është i ri dhe mos e humbasim dhe s'kishte faj. Mikeli vuri vulën. Vuri vulën, tha, jo, tha, e çuan prapa atë se ishte ushtar Qirko dhe në një të kohë eri dhe Turlek Bello dhe unë me Turin kemi qenë bashkë në shkinë shkollë Snerbej. Po. Edhe kemi ecur të dy. Prandaj thash dhe fati im që po të kisha qenë atje, ku e diet si do të ndodhte prandaj? Jo, po të kishte sepse atje ishin me mosh më të mëdhen, ka qenë përpara me ishte Pandi Sara, ishte Liluarasi, ishte Lada. Emra pa fund.